i largoj gjithë themelusit për t'i hapë rrugë, e kam thënë. Janë prerë koka për t'u bërë Luizin Basha kryetari i Partisë Demokratike. Janë larguar gjithë themelusit, gjithë intelektualët. Dhe shifë ku përfundoi. Nuk ka nevojë Selim Berisha të projektojë as i pasardhës. Askush të projektojë askënd. Modeli amerikan, që jemi në kohën e fushatës së zgjedhjeve për, po themi, për president SBA, shifë modelin që pëndjek Partia Republikanë, që është në opozitë. Kush mendon që e çon Partia Republikanë në Amerikë në fitore, pra zgjidhet president, garon. Edhe këtu, kush mendon dhe kandidat ka patjetër. Pse se Partia Intelektuale, Partia Demokratike ka intelektual? Patjetër. Të gjitha shtresat, të gjithë profesionet, pa diskutim, siç ka pas dikur Partia Socialiste. Po shikosh ti Partinë Socialiste si është vendosur? Që nuk kam më sot. Po s'ka sepse i ka larguar gjithë Tiranë, po nuk është më Partia Socialiste. Po dëshirohet nuk dëshirohet të mirë, po i ka përjashtuar më s'ke. Më gjej një socialist në grupin parlamentar të PS-s përveç Pandeli Majkos, Fatmir Xhafës dhe Erën Braçës. Mund të ketë edhe të tjerë, po i ka eklipsuar gjithë. Edhe këta tre që ka as qeveria, s'ka në asnjë pushteti. Njerëz anonim, njerëz pa eksperiencë, pa përvojë, pa diplomë. Pa logurit pastaj pjesën e të inkriminuarve që i ka në gjitha nivellet. Dhe pastaj thot përgjithësia është individuale. Jo, përgjithësia është politike. Përgjithësia është kolegjale. Sepse Këshilli i Ministrave vepron si organ kolegjal. Nuk vepron si qetë partizane. Por t'ju rikthyer edhe një herë, cilat mendon, ose më sakt cili, apo cila mendoni që do t'ishte një figur gjithë përfshirëse, edhe përbashkuese për Partinë Demokratike? Ai që do fitote garën. Pra e përsëris, ne kemi ardhur këtu se s'ka pasur garë. Edhe sot s'ka garë. Edhe primaret kanë qenë lvizje të dështuara. Primaret e bëra nga grupi i themelimit. Po patjetër, pse çfarë ndodhi? Ato kolekte fëlltorës mendojnë që e morën pushtetin. Dhe u sollën në mënyrë shumë sektare. Përjashtuan demokratët nga listat, i bën listat brenda natës si dashën vet, dhe nuk ishin zgjedhje të organizuara. Nuk ishin zgjedhje me lista të rregullta. Futen edhe konceptin e simpatizantëve, çdo thotë votoj simpatizanti, një ishi dhe merr nga rruga se do të votoj për ty. Kishin primarën në Tiranë. Fitoi Bilind Kılıçi. Ku është sot Bilind Kılıçi me minus 60.000 vota? Natysh ka pas masakrën në Tiranë, pa diskutim. Po ku është kandidati? Ku janë kandidatet tonë fitore si do fitonin Tiranën, Durrësin, Elbasanin, si qytetet tjera? Dihet që këta do vjedhin, dihet që këta vetëm vjedhin. Të gjitha pushtetet i përdorin për të vjedhur votat, të gjithë bandat, horrat, grupet kriminale. Kjo dije nuk ishte gjë re. Dhe sa herë të ketë zgjedhje, do t'i përdorin. Ti çfarë po bën si opozitë? Pse nuk i ndalon dhe ka mekanizma? Ose thonë që jemi të paaftër. Ora nuk është turp pranosh që je i paaft, edhe largosh hapkram. Ora të vijë një kryetar i Partisë Demokratike që çerzon në Tiranën. E çliron Shqipërinë nga ky oktapot. Është situatë e jashtëzakonshme. E tmeshme, komplet negativiste. S'ka pra, po them për erë disa, s'ka demokraci, s'ka pluralizëm. Pra nuk ka pasur demokraci të brendshme tek Partia Demokratike. S'ka, ku ka demokraci? Ato janë të gjithë të emëruar. Pa logurit që ato janë disa xhaketat vjeta që s'kan qenë në sukses në politikë. Janë marrë interesat e dy ekonomike, me bizneset e dyre, kanë punuar në qeveri, kanë qenë të dështuar. Ore, Partia Demokratike ka nevojë për leadership të ri, Partia Demokratike ka nevojë për prurje të reja, për intelektual të ri dhe janë me shumicë në opozitë, sepse tendenca e qytetarëve është për qenë opozitë me qeverisën. Atër bashkoj të gjitha. Duke marrë parasysh edhe konsumit. Intelektual, ta qytetar. Po jo konsum, po te konsum. Është viti 10, a i talet me shqiptar. Dije që drama talet me shqiptar. 24 orë talet me shqiptar. Dije. Opozita rri. Nëse opozita ka gjetë ratë në prejën e Edi Rams, të koha dhe sjellë opozita treja, lidet ri, pa diskutim. Qytetarë shqiptarë nuk mund të jetojnë pa funësisht, pa liri dhe pa demokraci, pa pluralizm. Me gjenë, ne ja kemi marrë dorën, po atë regon që jemi delet e përëndis, por do ketë pa tjetër lëvizje treja. Këshu me dërën pak. Zotin Bardhi, pra, Gazmend Bardhi, e shikoni me që nësë është diskutuar këto ditë dhe ka pasur tezë për një drejtim të Partisë Demokratike, grupit të rithemelimit prej ti edhe një post të kryeministror në të ardhmen.